Zonja dhe zotërimi mbrëma të gjithëve, bëhuni gati, sepse sonte nuk do të flasim për diplomaci kafenesh, por për erën e rënd të barutit që po mbush hundët e gjithë lindjes mesme dhe të botës. Alarmi sapo ka rënë në Kremlin, Vladimir Putini, njeriu që zakonisht i di lëvizjet e shahut përpara se të preket guri i parë. Sapo ka lëshuar një paralajmërim që të rënqeth mishin. Donald Trump është gati për një sulm të befasishëm ndaj Iranit. Dhe nuk është vetëm Putini ai që ka bërë këtë. Garda revolucionare iraniane sapo ka nxjerrë dhëmbët duke shpallur zyrtarisht se armpushimi dyjavor i cili duhej të ishte një urë drejt paqes, tashmë është një letër e pavlerë, tek e cila nuk i ka më askush syt. Pyetja që të gjithë po bëjnë sot nëpër kancelarit e botës është shumë e thjeshtë. A jemi në prag të luftës së tretë botërore, ku unë ju them se jemi brenda saj, apo është thjesht arti i marrëveshjes së Trumpit i çuar në ekstremet më të rrezikshme të një loje negociuese? Sonte do të hym pak në detaje që nuk i keni dëgjuar diku tjetër. Do të zbërthejmë dhuratat satelitore të Kinës për cilat unë fola në drek, për Iranin, për lëvizjet e mistershme të flotës amerikane dhe arsyen përse nafta juaj nesër mund kushtoj sa një parfum Parisi, ju e kemi folët. Qëndroni me mua t'ju kuptoni atë që po ndodh në ngushticën e Hormuzit, sepse do të prek drejt për së drejti xhepin tuaj dhe sigurinë tuaj nesër. Të merremi pak me teatrin e Hormuzit. Garda revolucionare iraniane, ajo elit ushtarake që nuk i bindet askujt në botë përveç udhëheqësit suprem, sapo ka publikuar 2 deklarata urgjente përmes agjencisë Fars. Mesazhi është i qartë, si drita e diellit, çdo mjet detar ushtarak që afrohet në drejtim të Hormuzit do të konsiderohet shkelja e armpushimit dhe do të përballet me një zjarr të menjëhershëm. Çfarë është duke ndodhur? Prit pak. Le ta analizojmë pak me ironi këtë pjesë. Ata e quajnë kalimin e anijeve tregtare kalim i pafajshëm. Shumë poetike apo? Në një rajon ku fluturojnë dronët kamikaz dhe raketat balestike me reze të gjatë, Teherani në të njëjtën kohë flet edhe për pafajësi. Bukur. Por këtu qëndron kurthi i vërtet. Duke shpallur se çdo anije ushtarake amerikane është objektiv legjitim iranian, ata po i thonë Washingtonit se nëse guxoni të monitoroni blokadën tonë, ne do të qellojmë pa paralajmërim. Ky është mesazhi që është duke ardhur. Po pse vjen pikërisht sot një deklaratë e tillë? Dhe shikoni, nesër delegacioni amerikan dhe ai iranian kanë planifikuar të ulen sërish për bisedime sekrete. Kjo lëvizje e gardës së revolucionit nuk është rasti. Është një mesazh i koduar për negociatat e tyre. Ju mund të hani baklava në Pakistan, por ne këtu e kemi gishtin nën këmbës. Ky është skenari i vjetër i Iranit, polici i mirë dhe polici i keq. Teherani zyrtar buzëqesh në tavolinë, ndërsa garda revolucionare teston motorët e raketave atje tek shkretirat e pafundme të Iranit. Dhe këtu shkoj me njëherë për te oqeanit tek Donald Trump. Donald Trump thot se e urren luftën, thot se bota ishte në paqë kur ai ishte në shtëpinë e bardhë. Por Trump ka një metodë shumë specifike. Ai nuk negocion me lule apo me karta diplomatike të parfumuara. Ai negocion me pistolet mbi tavolinë dhe me gishtin nën këmbës gjithashtu. Strategjia e tij këtë herë është brutale, e ashpër dhe padorashk. Ai ka bllokuar ngushticën e Hormuzit përveç flotës së tij detare, duke i thënë Iranit, nuk keni asnjë pikë nafte për të shitur, derisa të bëni si them unë, madje dhe importet me cilat hani nuk do të vinë më. Dhe çfarë kërkon Trump në kërkim
të bukës së gojës për popullin e Iranit, këtu miq ndahet shapi nga sheqeri. Pika kryesore e konfliktit nuk është thjesht ndalimi i pasurimit të uraniumit. Trump kërkon diçka që Irani e konsideron dorëzim të sovranitetit. Ai kërkon që të gjitha rezervat e uraniumit të pasuruar mbi 60% të nxirren fizikisht jashtë Iranit. Plotësisht jashtë Iranit. Ndërsa Irani ofron pezullim 5 vjeçar, siç ju thash, tek linku i drekës. Trump kërkon një marrëveshje 20 vjeçare dhe kontroll total mbi çdo gram lëndë bërthamore në Iran, në mënyrë që të sigurohen përjetësisht nuk ka armë bërthamore. Kjo është si ti thuash një njeriu që ka një koleksion armësh në shtëpi, unë të besoj ty, por armët duhet i mbaj fqinji. Trump po bën një real estate geopolitik. Ai po përpiqet të blej sigurinë e Izraelit me çmimin e dorëzimit total të Iranit. Sipas mediave amerikane, një pjesë e tyre, ai ka refuzuar zyrtarisht të zgjas armëpushimin. Dhe pse? Sepse Trump beson se Irani thyhet vetëm në një moment kur të ndjej nxehtësinë e zjarrit amerikan tek dera e shtëpisë. Por kjo lojë nuk është vetëm me 2 lojtarë në fush. Këtu hyn në skenë Rusia dhe Kina, dhe këtu gjërat bëhen vërtet të frikshme për stabilitetin global. Rusia sapo e ka njoftuar Iranin se deklaratat e Trumpit për paqe janë thjesht një mashtrim i përkohshëm dhe një mask i veshur përkohësisht. Këshilli i Sigurisë Kombëtare rus pretendon se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përgatiten për një mega operacion ushtarak masiv në disa fronte dhe nuk janë vetëm fjalë politike. Ndaj, bëhuni gati, i ka thënë në Iran, mos u merrni shumë me negociata se Trumpi po përgatit stuhinë e madhe. Po pse Putini i thot iranianëve këtë? Inteligjenca ruse ka vënë re lëvizjet pazakonta të avionëve transportues C-17 drejt bazave amerikane në rajon. Këta avion gjigant nuk çojnë ndihma humanitare apo batanie. Ata mbajnë motor tankesh, pjesë këmbimi për avionët F-35 dhe municionet të teknologjisë lartë. Dhe ja bomba tjetër. Roli i Kinës në këtë ekuacion e keni parë. Kina jo vetëm që shkon dhe blen naftë e lirë në Iran, mos mendoni vetëm këtë se jeni gabim. Sot e zbuluam në mesditë, kush nuk e ka parë emisionin mesditës ta shoh. Satelitët spiun të Kinës po ndihmojnë Iranin. Dhe kjo do të thotë se Irani po monitoron çdo lëvizje të trupave amerikane në Jordani, në Katar, në Arabi Saudite në kohë reale. Dhe imagjinoni pak. Irani ka sytë e Kinës dhe veshët e Rusisë. Dhe kjo shpjegon përse garda revolucionare është kaq trimëresh në deklaratat e saj në këto moment. Ata nuk po flasin errësirë. Ata e din saktësisht se ku ndodhet aeroplan mbajtëse amerikane USS George W. Bush. Dhe sa trupa kanë në bord, çdo anije shoqëruese. Kur Irani kërcënon, ai ka pas shpinë 2 superfuqi që nuk duan më me asnjë kusht që Amerika të fitojë këtë raund geopolitik. Dhe ndërsa me radarët dhe me satelitët e tij më të avancuar, shihte deri në 5 metra, me nur dyshim, radarët dhe satelitët kinez i kanë ofruar lexim dhe fotografim deri në 50 centimetra, gjysmë metri. Dhe tani, lajmi që do t'ju bëj të mendoheni mirë për para se të mbushni makinën me karburant nesër. Irani nuk po kontrollon vetëm mbylljen e Hormuzit. Ata kanë paralajmëruar se mund të bllokojnë edhe ngushticën Bab al-Mandeb në detin e Kuq, sigurisht nëpërmjet hudhëve, dhe nëse kjo ndodh, nuk po flasim më për një krizë rajonale, miq. Po flasim për një krizë të tregtisë globale. Arabia Saudite është e tronditur nga ky skenar. Riadi
i duhet të dërgoj naftën përmes portit të Jambur në detin e Kuq për të shmangur Hormuzin. Por nëse Irani blokon Bab el Mandab, anihet duhet të bëjnë xhiro rreth të gjithë Afrikës, duke kaluar nga kepi i shpresës mirë. Kjo e shton paketën 30 ditë udhtim dhe rrit kostot e sigurimeve në qiell. Kush fiton këtu? Trump thot se Amerika mund të shes naftën e vet me çmime rekord. Por edhe ai e di, nëse çmimi i naftës shkon në $200 për fuqi, ekonomia botërore do të bjerë në gjunjë, do të bjerë në tapet. Një lloj si në ring. Pentagoni e ka bërë gati planin, edhe operacionin toksor. Ashtu si që thash, 50.000 trupa Amerikan nuk janë grumbulluar në lindjen e mesme vetëm për të bërë një stërvitje rutinë në shkretirat e lindjes mesme. Ata janë aty sepse dikush në Washington mendon se kjo punë nuk zgjidhet më me cicmice diplomatike, por me çizme, me hekur, me zjarr dhe me barut atje në terren. Duhet të kuptojmë diçka thelbësore, miq. Jemi në mesin e një lufte të tmerrshme informacioni. Çdo media, qoftë arab, amerikan, ruse apo kineze, po shet narrativën që i intereson pronarit saj. Rusët duan ta nxisin Iranin për luftë, amerikanët duan të friksojnë Teheranin që të dorëzohet pa shkrepur armën, ndërsa kinezët po luajnë lojën e heshtur të teknologjisë satelitore. Të gjitha narrativat e mediave janë të lidhura me interesat e pronarëve të tyre. Dhe e vërteta është se jemi vetëm një shkëndij larg një shpërthimi që mund të ndryshojë botën siç e njohim sot. Nesër në Pakistan do të merren vendime që vullosin fatin e viteve të ardhshme. Ose do të kemi një mrekulli diplomatike të minutës së fundit, ose do të shohim se si kalimi i pafajshëm shndërrohet në një fushë betejë të përgjakshme që do të përfshijë gjysmën e globit. Duhet të qëndrojmë të informuar, dhe kjo është arsyeja pse unë flas çdo natë, por mbi të gjitha duhet të qëndrojmë kritik ndaj çdo gjëje që dëgjojmë. Mos i besoni titujve me alarme pa i analizuar detajet që fshihen në mes të rreshtave. Dhe mos harroni asnjëherë, në gjeopolitik, kur dikush thot paq, zakonisht në atë moment është duke mbushur karikatorin. Duhet shpresojmë të gjithë, të lutemi të gjithë që nesër të dëgjojmë lajme të mira, zhvillime të mira, dhe bashkërisht do t'i shohim lëvizjet e fundit në terren, sepse gjithë kjo që po ndodh duket shumë e vështirë për t'u besuar. Dhe ndërsa bota i ka kthyer syt nga ngushtica e Hormuzit dhe lëvizjet e flotës amerikane po ndiqen me kujdes një avion ushtarak sapo është ulur në Teheran sot pasdite, duke bartur atë që mund të jetë shansi i fundit për të shmangur një katastrofë globale. Shefi i ushtrisë pakistaneze Asim Munir, njeriu i amerikanëve, ka zbritur në zemër të Teheranit. Dhe kjo nuk është një vizitë turistike, miq, apo për të pirë çaj. Ai ka mbritur me një dosje të nxehtë në dorë, i veshur ushtarakisht, si i dërguar i posaçëm që po përpiqet të mbajë në këmbë urën e djegur mes Washingtonit dhe Teheranit. A do të mundet apo jo, do ta shohim bashkërisht. Por të jemi sinqert, kur njeriu më i fuqishëm i ushtrisë pakistaneze Asim Munir shkon në Teheran, i veshur ushtarakisht, kjo do të thotë se diplomacia e kollareve ka dështuar dhe tani ka mbetur rada uniformave ushtarake. Pakistani po luan rolin e tij historik si postieri i madh mes lindjes dhe perëndimit. Por pyetja që na mundon të gjithëve sot është: a ka mbetur ndonjë mesazh për t'u dërguar, apo jemi thjesht duke bler kohë përpara shpërthimit dhe eksplodimit të madh? Kjo vizitë, miq të dashur, vjen në një moment kritik të Asim Munirit. Pasi dështimi spektakular i raundit të parë të bisedimeve
pas dështimit spektakolar të raundit parë në Islamabad. Irani dhe Amerika po sillen të dy si boksier që i kanë hedhur dorezat në ring dhe kanë nxjerrë thikat. Teherani kërcënon me sigurinë dhe në mes qëndron Islamabadi zyrtar duke u përpjekur të parandalojë që raundi i dytë i negociatave të mos kthehet në një raund të parë lufte. Amerikanët po kërcënojnë edhe ata me format e tyre. Dhe prisni pak le të përdorim një skem tjetër. Këtu Pakistani po vepron si ndërmjetës aktiv. Imagjino sa e vështirë duhet të jetë të bindesh Donald Trump të ulet në tavolinë pa pistolet dhe nga ana tjetër të bindesh gardën e revolucionit të mos shënjestroj çdo anije që kalon në ngushtisën e Hormuzit. Është si të përpiqesh të pajtosh zjarrin me benzinën. Sipas raporteve më të fundit që na vijnë nga atje, shefi i ushtrisë pakistaneze po përcjell mesazhe sekrete, të cilat synojnë ringjalljen e bisedimeve, por le të mos e gënjejmë veten. Situata është më e brisht se kurrë. Mosmarrveshjet nuk janë thjesht teknike, miq. Ato janë ekzistenciale. Programi bërthamor iranian dhe kushtet e armpushimit janë bërë nyja gardiane që askush nuk po di më ta zgjedh, apo si themi në zhargon s'po di t'i jap dum. Pse po luan Pakistani gjithë këtë rol? Sepse nëse lindja e mesme merr flak, Pakistani është i pari ai që do ta ndjejë nxehtësinë dhe flakën tek dera. Ata po tentojnë të shmangin për shkallëzimin sepse e dinë që një përplasje mes SBA-s dhe Iranit nuk do të ishte thjesht një konflikt rajonal, por një tsunami i madh gjeopolitik që do të fshinte çdo stabilitet të mbetur në Azinë jugore dhe ky do të ishte një zjarr që do t'i përpinte të gjithë. Dhe këtu vjen një pyetje bomb. Apo shkon komandanti pakistanez Asim Munir në Teheran për të ofruar paqen apo për t'u thënë iranianëve se oferta e fundit e amerikanëve nuk ka më vend për negociata? Në diplomacinë ushtarake, miq të dashur, shpesh vizitat e nivelit të këtij lloji, bëhen për të dhënë ultimatume dhe nuk ndodhin fatkeqësisht për të bërë ftesa për dialog. Dhe ndërsa delegacionet përgatiten të ulen sonte në mbrëmje në Teheran, sërish në Pakistan sytë e botës janë tek ky general. A do të arrijë Asim Munir të bind Iranin të lëshoj pe për uraniumin, apo do të kthehet me duar bosh, duke i lënë rrugë të hapur shashkave të Donald Trumpit dhe raketave të gardës revolucionare të Iranit. Një gjë është e sigurt. Ne nuk merremi me parashikime, por koha e fjalëve të bukura ka mbaruar. Tani jemi në kohën e mesazheve të prera dhe kur postieri mban uniform generali, mesazhi zakonisht është i shkurtër. Ose marrëveshje, ose përplasje. Qëndroni me mua sepse orët në vijim do të tregojnë nëse ky mision i Asim Munir në Teheran ishte shpëtimi i minutës fundit apo thjesht protokolli i fundit para se të flasin armët dhe baruti. Le të shpresojmë që ky ndërmjetësim aktiv të mos jetë thjesht një tjetër kapitull në kronikën e një lufte të paralajmëruar. E dëshirojmë gjithë këtë. Por ndërkohë që kemi bërë sonte një udhtim të rrezikshëm në lindjen e mesme, nga flakët që po kërcënojnë Hormuzin dhe të gjithë botën, nga flakët e Hormuzit tek misionet sekrete të generalëve në Teheran, e deri këtu në shtëpinë tonë, në Shqipërinë tonë që duket se ka mbetur në gjumë, duhet kthehemi me një herë këtu. Të kuptojmë atë që ndodh këtu në ndritën asaj që është jashtë. A shihni lidhjen? Bota po zihen, Putini jep alarmin, Trumpi mpre shpatat, Irani kërcënon të bllokojë arterjet e ekonomisë botërore. Kur bota është në prag të një kaosi të tillë, çdo komb ka nevojë për leadership të fortë dhe do të paguajë fatura.
leadership të pastër dhe mbi të gjitha sovran. Ne shqiptarët ku jemi sot? Ndërkohë që bota po luan me fatet e saj, ne këtu në Shqipëri jemi të burgosur në një teatr absurd që luhet nga Rama dhe Berisha. Nga njëra anë kemi një qeveri e cila intereson vetëm fasada dhe kënaqësia e ndërkombëtarëve dhe ble pushtet në tregjet ndërkombëtare, dhe nga ana tjetër një opozit e cila riciklon të njëjtat betejat të vjetra për interesat personale drejtuesve të saj. Kjo është arsyeja pse lindet një pyetje sot: a do të ketë një Peter Magyar në Shqipëri si Hungari? A do të lindë këtu një lider si në Hungari që do të shkërmoj sistemin dhe do të thyejë atë? Magyari në Hungari, miq, tregoi se sistemi mund goditet aritmetik. Vetëm nga ata që e njohin dhe që guxojnë ta sfidojnë me të vërtetën sistemin. Por këtu në Shqipëri e Ramës dhe Berishës u intereson që ju të besoni se nuk ka rrugë tjetër përveç atyre dyve. U intereson që ju të mendoni se jeni të vegjël, se fati juaj shkruhet në zyrat e ambasadave ose në marrëveshjet e fshehta të darkave të natës që i bën paria e Ramizalis me elitat ndërkombëtare. Unë jam këtu sonte, miq, për t'ju thënë se ka një rrugë tjetër. Dhe kjo rrugë është një premtim i bukur në letër dhe gjithashtu një aksion që nuk ka shtëruar kur së dhëni prova. Kemi qenë gjithmonë aty, në anën tuaj, në anën e shqiptarëve. Kur të tjerët bënin pazare me jetën tuaj, me pronat tuaj dhe me të ardhmen e fëmijëve tuaj, ne kemi qenë gjithmonë aty. Nuk kemi pritur leje nga ndërkombëtarët për të mbrojtur interesin kombëtar dhe interesat e shqiptarëve. E kemi bërë këtë çdo natë, sepse ne besojmë se ky vend i përket atyre që jetojnë këtu, jo atyre të cilët e shohin Shqipërinë si një laborator gjeopolitik ku të bëjnë testet e tyre me kavjet shqiptare. Shikoni çfarë po ndodh në Hormuz dhe në lindjen e mesme, miq. Fuqitë e mëdha po përplasen dhe çmimin do ta paguajnë popujt e botës. Po ashtu në Tiranë, dy njerëz, Rama dhe Berisha, përplasen për kariget e tyre dhe çmimin do ta paguani ju dhe unë, me varfëri, me emigrim dhe me humbje shprese, pavarësisht prallave dhe teatrit që tregojnë ata dhe zarët e tyre. Ky është momenti për të bashkuar me aksionin ton politik me lëvizjen Adeu. Jo thjesht për të ndërtuar një emër mbi një emër tjetër, por për të shëmbur këtë mur që e mban peng Shqipërinë. Ne i kemi dhënë provat që nuk tjetërsohemi, nuk zhbëhemi dhe që nuk kemi bërë asnjë pazar, dhe që ballin e kemi lart dhe do ta kemi gjithmonë lart, sepse kemi qenë gjithmonë e provuar në anën tuaj. Nëse doni një Magyar, Peter Magyar në Shqipëri, ai nuk vjen nga televizori, as nga Grida, as nga Fevziu, po vjen nga bashkimi i njerëzve të cilët nuk pranojnë më të jenë spektator të dështimit të tyre. Bashkohuni me ne në këtë aksion të madh kombëtarist. Ne kemi treguar me fakte se kush jemi dhe kujt e shërbejmë, dhe sot thirrja jonë nuk është për pushtet, por për dinjitet, për një Shqipëri që nuk dridhet nga çdo erë që fryn në Hormuz apo në Washington apo në Bruksel, por që qëndron e fortë mbi themelet e veta deri në fund të historisë kur bota stabilizohet. Bota, miq, po ndryshon me shpejtësi maramëndse. Mos lejoni që Shqipëria të mbetet i vetmi vend që mbetet pas sepse dy njerëz refuzojnë të lëshojnë timonin, Rama dhe Berisha. Bashkohuni me ne, është koha për t'i dhënë fund epokës së mashtrimit dhe për të nisur epokën e re të shqiptarëve në botën e re që po vjen. Nuk kanë për të ardhur shpërtimtarët nga qielli. Natë e mirë dhe na u bashkoni në këtë aksion dhe në këtë betejë që na pret. Kemi dhënë prova dhe kjo është koha jo më për deklarata. Kjo nuk është koha për pasion, as për deklarata ultimative. Është koha për veprim, për refleksion, për të thirrur mendjes, për të bashkuar energjitë dhe për të ngritur të gjithë në këmbë të shkruajmë fatin, historinë dhe të ardhmen e vendit tonë. Kaq kisha për sot. Çojeni këtë emision dhe këtë bisedë
pjesës tjetër të shqiptarëve, të gjithë ata që mendojnë se ka vlerë ky emision. Të tjera zhvillime të mëdha do të ketë në vijim dhe unë do të jem aty për të dekoduar hap pas hapi, minutë pas minutë. Shqipëria e shqiptarëve, vdekje tregtarëve. Natën e mirë.